Kjo datë është politizuar. Ish zvendës kryeministri dhe ish ministri i brendshëm Bashkim Kopiku e humbi betejën me COVID-19. Prej disa ditësh ai ishte i shtruar në spitalin e Durrësit, ndërsa të shtunën do të dërgohej në Itali për kurim, por gjatë rrugës u nda nga jeta. Bashkim Kopiku ka qenë një nga figurat më të rëndësishme të Partisë Demokratike dhe politikës shqiptare pas viteve 90. Numri 2 i qeverisë dhe ministri i brendshëm, deputet dhe më herët kryetari i Bashkisë së Durrësit. Prej vitit 1997 ishte të rrequr nga politika aktive, por ishte kontributor me shumë artikuj për zhvillimet politike dhe më gjerë, ndërsa dalje televizive i kishte të ralla. 17-a është një datë e kompromisit politik në forcat kryesore, që janë veteran dhe kanë mbetur me ide të tyre të komuniste, dhe ato që janë antinazist dhe janë njëkohësisht edhe antikomunist. Betejën me COVID-19 e humbi edhe regjizori i njohur Muharrem Fejzo në moshën 87 vjeçare. Ai ishte i shtruar prej disa ditësh në spital. Firmën e Fejzos e mbajnë disa prej filmave më të njohur shqiptar. Në vitin 1972 Muharrem Fejzo së bashku me regjizorin Fehmi Oshafi realizuan filmin Kapedani, komedinë e parë që vazhdon të konsiderohet edhe sot si një nga kryeveprat e kinemas shqiptare. Erdhi Enver Hoxha që preushitin e inaugurimit, ishte Gjanfise Kekoja, regjizorja jonë nderuar, që i nëzori gërsharët edhe pasaj, a i preushitin. Gjatë karierës së tij, regjizori Muharrem Fejzo realizoi mbi 10 filma të tjerë si Operacioni Zjarri dhe Mosonjtoria. Filmin e tij të fundit, Muri i Gjallë, Fejzo e realizoi në vitin 1989. Edhe ish futbollisti Nikolin Lorenci ndroi jetë në moshën 71 vjeçare pasi ishte i prekur nga koronavirusi. Ai ka qenë i shtruar prej disa ditësh në spitalin infektiv të Tiranës në gjendje të rëndë dhe mëngjesin e së shtunës e humbi betejën. Nikolin Lorenci ka qenë futbollisti Beslidhjes, me të cilën e bëri debutimin e parë në vitin 1965 për të luajtur deri në sezonin 78-79. Në mesin e viteve 90 ka qenë antar i Komitetit Ekzekutiv të Federatës Shqiptare të Futbollit, ndërsa në 2018 ai u shpall qytetar nderi i Lezhës.